Shikoni, Ebu Bekri radiallahu anhu e vendos me i luftue murtetat. Qa ndodh? Njeri shoki ma i ngusht i ti, Omeri radiallahu anhu, thot ka dalë dhe vur. Kure morët i vendimin me luftu njerëzit pa drejt? Tha përse jabin zeqatin, ti përdo me luftu ata. Tha zeqatin nuk është, mësëdojnë zeqatin nuk është kufër. Shkoj edhe debatoj me Ebu Bekri radiallahu anhu. Deri sa i tregoj Ebu Bekri radiallahu anhu hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, umirtu an nuqatil an nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se jam urdhnu me luftu njerëzit të thonë la ilaha illa Allah, e ta falin namazin, të japin zekatin, edhe pastaj thot Ebu Bekri, unë s'kam unal të luftu atë njerëz që ndan mes zekatit edhe namazit. Ande u desh me bind Ebu Bekri radhën Omerin, pse mi luftu ato njerëz, a ka fakte, a s'ka fakte? Edhe kush Ebu Bekri, njëri ma i but, njëri ma i ditun, njëri ma i devotshëm, imani ti, ja kalon imanin musliman në përgjësi. Ama Omeri radhon që shumë i vrasht, shumë i ashpër, shikoni. Tha ka dalë, tha, kur u bo që ashtë letë, tha me e delë gjakun në njerëzve. Që na përshemë dhe kemi ditë kondër të. Se Ebu Bekri shumë i but, se shkel mizën, a Omeri shumë i ashpër, se leke kanë gjithë lafe, mi thonë gabin. Omeri shkoj, tha ka dalë, se këtë punë, nuk janë qash vetë, gjakë i muslimonit është i shenjtë, zgudzon t'i pa fakt dhe argument, andaj nuk e la rahat Ebu Bekri, ndërsa Ebu Bekri jam ushë i mendin me fakte dhe argumente. Debat mes dy burave më të mëj mas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E sot, kujt i ka mejt kjo punë dorë me vendosë se gjakë i muslimonit është halal? Kujt? Atyve që alon jetë s'kam pa dunjon, e jo më me pa liba me lezun nga ilmi ulemove. Andaj, çdo divergjencë, çdo dallim mendimi, sa do të i madh, vije kuqe, nuk guxon me llogaritë qafir apo me bo halal gjakun tjetër, domethënë ti, sepse ti je i vogël, kjo është punë e ulemave, ata e vendosin këtë gjë.